Ik ma shpejt, Allah hile mos she. Kush më m'pa, s'pas ka njeri këtu pari. O, flonza e moj. Kush është flonza? O, guri em. S'ban me dit se me dit, shkon te baba vet m'le. Ani de, edhe me të pona sen si jena të bu. Tu mu shuje të bu muhabet. Oj, Hanusha. Po qysh do këtë aj Syla jot, bre? Ua, Syla, Syla ma i hershmi n'katon. Na prej s'vogjlimit jena lidh me Sylën, jena konë bashk, edhe hallall i koft. Kurr, as fjalën, as besën tem nuk e ka shkel. Ama, edhe une nuk e kum tradhtua. Po. Po, vëlla besnike i kum nejt, më teri. Krejt katuni janë tranu mas meje, po. Po. Sylën s'e kum ndrru me kërkan hiq. Ja, Sylën e në unës, be. Sa e kry Sylë të ka më qubre, qubre për shtratin, mos jellë kënej pari në përshtat. Shka ki be ti kuku me çfarë njeri, shka ki ti një kujtim njeri, mos me fol me vllavin e vetë. Ma ke lodhë shpirtin. Zoti, zoti. Në shtrat me mua dhe vlla, më thot. Që dënë hajde dhe të nesër e bujna muhabet. Paj, që besa, pse ju? Po, veç ta kqyri, qysh i kom planet për nesër. Në sa ora ki më konë aty? Po, kanë 12, që është? Veç pak, nëll, në ora, E kam flauzën dhe... Po, 12 ora, një pas, në aty më ki. Lloj, boll mirë ja kështë bo se e hujëm katone, me herë thujnë që. E po, vëlla. Këto të ngjitën llafat fill. E po kështu, nesër pritëm anej ka xhamia, ka ora 12 që ashtu takohem e tani e gjejmë edhe shpinë e tezës. Syla, gjithë, ama gjithë veç mu m'ka dasht. Po më shile më gojën, veç që ta di me thonën. Ai për ditë dritarja jeme o të nejtën? Që, po dhe po, Syla, ditën rri te dritarja jote, ama natën e di ku shkon. Te dritarja jeme. Po pse s'del burri me të nimu po të ka që ty me mushuj? Po, vëlloj, burri jem shkoj pa do puna nena ka xhamia, e thash unë të shkoj ta kryj dhe unë naj punë që shtu në. Qështu e kena unë me burrin tem. E, ku ko kështë nisë kështu, pas ke dol vetë, ku e ki burrin? Vëlla i dol me prej do dru, tha po shkoj ma herës, kanë 12 ora, tha se ma thot, ma vonë mos po bike shi. Syla jem. Oj zoj! Sa më ka marrë malli për sylën tem. O syla jem. Hajde se nesër kena më sa kuna të... Mos ma ke pa sylën se jem tu e prit qëto. Cilin syl, maj? Qysh me cilin syl? Sylën tem. Ai ma i hershmi që është në katun. I ri, i pashëm, s'un ja lëshon sytë dy here. Shumë i mirë është. Ja, pas ka lutë. Ma i hershmi, ma i miri është. Po, e po. Si une. E pash ma herët, të bunit fala. E lash mu taku nesër te xhamia. Pësh, shka të qiti puna këne edhe unë? Po qebe, veç dola. Ku të më pasë të tjevër me qatë? Hajde, hajde, mik. U, bo. Hajde, Alikoft, mik. Shka të qiti kënej udhës, se na u taku ma herët a gjemë, thave po shkoj deri në berber. E, belaje e katunit, paska nis me hipë në xhami, problemi i katunit, he. Hajde knej, hajde! Knej, knej, ktheu te mas! Hajde, hajde! Që keni darë për S'ka krizë najsen? Kurgjo hiq? Kush o si na? Ti e shkove për lopën. A se paske bleja? Çfarë lope, ma isha i të folë? Kush ka përmen lopë? Qysh çfarë lope? A i the djemve po shkojnë katun tjetër me ble lopën. Ku e ki lopën? Unë i kam thonë djemve, mos të kam përmen naj lopën e tije. Jo. Ja, s'më ka përmen gjo. S'i kam përmen kurrfarë lope, une. Çfarë lope? Nuk e di veç, ti gru më duket, paska nis veç më të këthi sa atit e mas. Ki nis me përmen do farë emna, do farë lopa, e do, nuk e di që të kam të kjo lopë tije. Kujna more ju ka kthy saati, a? Ti a budall do me na bo neve, a? Mu po do me m'bo budalla? More, mos të ka kap ty sklerosa. Kallzom ku e ki lopën, po të veti. Oj ti gru. Kshyrëm njëherë mirë. Ademi, Ademi jam une. Nuk jam vllavi jot, burri jot jam. Shka të paskam përzi kështu? More, shka je tu fol ti, a je n'men shka je tu fol? Po burrë të kam unë e ty. Kallzom, unë jam tu të vet kallzom ku është lopa. Py, more zot, more zot. Moj gru, më duket atë lopë e ki pas porosit në 75-tën qatëherë, qatëherë të paska kthy sahati tije. Kurrfarë lope s'kam porosit, une. O babë, shka të ndodhë more me nanën kështu? Shka të thonë? Moj ti gru, nuk e di sa po të kujtohet. Deri dje ma përmenshe një farë Syle. E ai s'paskan burri jot, i pari, ai i dyti, ai i treti, ai i dheti, një zot e di në trunin tanë cili u kanën. More, more çfarë Syle, Shka je tu fol, more pa lidhje, kështu po mos mi ndrro muhabetet, kallzom ku e ki lopën po të veti. Ja, babë, na paska hongër dreqi shpeshin. Oj, po, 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 që paska kthy sahati, në vendi paska kthy. Shka me bo, ma? Po. Ke, ke, hec ka, hec ka, hec, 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 nëse ka me të hongër ty dreqi, hec hin mrena, Hec! Ti! E a jam me Agrone, a e dini ku ka met? Agim. Agroni more ku met. Baba e ke mas neve ke të ardhë. Ku ka shku? Po ma se kum këshyrë, ma heq se di, ma hala se. Aha. Demek ju të tretë bashkë jeni kona? Ai, u nisa une do punë tjera me kry atje në atë katunin tjetër edhe ka përceve ka xhamia. Edhe thash, masi po shkoj aty pari, hajt tash ta fali drekën, edhe të edhe djemtë erdhën, thash, mm -hmm. hajt po him të tretë bashkë aty, e po fal, pse mos me fal? Ti, ti te xhamia, ti paske shku me fal drekën, a? Ti që kurrë derën s'ja ke shkel xhamisë, a? Hajde hin mrena. Hin mrena shpejt se kom muhabet me ty, hin mrena. Hin po të them. Hec, edhe ti. Heke këtë kosë, heke, heke, heke kosën për dore. Hin po të them. Heke, si si një besë kësaj, heke. Hin, hin po të them. Hin kënena. Ah, more Agron, more Agron. Veç sa të më vish. Pa i kallzu babës tem, s'ka me lon. Se bash menove se s'pe dina na ku kini shkue. Juve ju ka met xhamia. Ha, ju, ju. Ju edhe shejtanin e praptoni. Fol. Shka me fol? Fol se s'e kom nisë unë me fol se masanej mjeri ti. Shka me fol, më? Shka se s'e ke nis ti? Fol po të tham, fol, shka ki me fol, more, dilinxhi, se dilinxhi je ti. Unë dilinxhia? Jo ti! More, more këtë shka jem tu të thonë unë e ty. Ti hem azgon, hem kapadai, ha? More fol jem tu të thonë, ha? Mos më qit pi kodrës në kodër tani na. A bash po menon që nuk e morëm vesh ku kini shkua? Ku kena pas me shku? Në xhami. Pse në gjynah? Ti në gjynah, me ty me hi njeri në gjynah. Ti në xhami, ha? Burri plak. S'po të vjen marre, more, me djeme, me reja, me krejta. E ty me të shku menja tjetër ka, ha? Mua më shkon menja? Jo, ti të shkon menja. Ti e. Mu po më shkojka menja, i Po, po. Roma. Shka po më shkon more mu menja? E di ti. Po, ani ku? Qysh ku? Te Syla. Mëra e me në veti ti shka po fola? Jo në veti jam unë. Çfarë Syle mere, shka pe përmen Sylën? Kush është Syla? Ani kush është Syla, ha? Po më është budall me zoshti, kush është Syla? Vete likurën tem që jam një nuk ma përmenshe Sylën. Se pasha zotin, pasha din e iman. O bre, me t'hi n'dajak, jo me kallzu, po i knon, kështu nja ka nja krejta i kallzon. More, këqyr shka po të tham unë ty. Mos u muno ti mu me më kallzu e me më bo këtu trim, e kishe po laj mut me shurë, e din. Po kallzom qysh dul lopa, a ish lopa e mirë? Unë nuk e di ti se për çfarë lope je tu folë. Po, po, leje lopën se unë as lopë nuk kam përmen, as kurgjë s'kam përmen, po nuk e di çka të ka kry saj truni jot. Po, po kallzoma i farë Syla, a ke sot kënej pari, o pa ish me Sylën. Ani vetëm mue, vetëm mu që shu nishë në unë e pi mrena kur ma përmenshe atë Sylën. Jo, Syla nuk më ka ardhë, e mas 45 vjetëve martes, ani kush, Kur më thoshe Syla, po vjen të marrë te dera atje. Pas 45 vjetëve në më shaj në shtrat të fletë të mu të më përmen Sylën. Në të mu që jam një që të. More çfarë Syle, çfarë bakraqe shka je more tu fol ti, po ku të ndroj, more ty as për Syle, as për kërkan, o njeri. O e kam ditë be, e kam ditë be, unë thosha shka tu ndodhë me këta në mshajnë tem, se e kurrë më nuk më ka ndru me mue. Që tha dhe u çudita kam fol që kështu Syla, ta Syla e pizorit, vallaj dola dhe menja një herë me të ban trap edhe shkova ka xhamia që Ti edhe xhamia, ti edhe xhamia. Si dilli me hanën, njësoj qashtu, ja si nata me ditë. Po ec more mos më qit pi kodrës në kodër kështu po. Kallzom, a shkove te lopa, a ishe mirë lopa? Çka lope, moj? Qajo lopa te xhamia? Çu, çu ec se ene s'kom muhabet unë me ty, ajde çu. Çu të thash. Çu, në është mos bërtit. Hajde, fol! Po shka me fole, gru? Fol, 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 më njëherë. Ku keve sot? Po shkova në pazar, atë kallzova ma herët. Edhe? A blejte naj sen? Po jo be gru, kesh i kshyra po, se di, hec s'bajshin. Kejt kalbt edhe i rash pishman kejt, i lash kejt. Po dhe po, veç për ty, veç për ty s'paska bo pazari. O, ku ku bre, o, uh! Ka me ta kalbën, ka me ta kalbën edhe shpinën edhe barkin edhe shpirtin ka me ta kalbën. Po pse be gru, po kurgjo s'bona. U ktheva pi pazarit, u takova te xhamia me Agronin edhe me babën edhe hinëm me fal xhumanë. Qi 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 qi, ani paski hi n'xhami, me fal naj gjynah, garant. Po hajt, hajt kallzom ti mue sa reqate i fale? Fol! Po qaty gru, shpejt e shpejt, dy tre reqate, s'patëm vakt shumë, edhe hecëm. Ani, ani, Bash mirë ja paski bo, po kallzom ti mue kiblën, a mun e gjetët, ha? Po e gjetëm kiblën, qa, një, qanej ka mali, jo ka mali, po ka, ka kroni, deshta me thonë. Që, ane, ane s'pe dishe te, uu, çu, çu më njerë! Çu, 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 kam me të marrë që ta i nahër, kam me të lidhe. Ka dalë mërë ku jetëm çu? Çu, more, çu, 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 dhe shpejt, dhe shpejt, nahër, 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 kam me të çue. He more Agron, he mos u kthefsh, se mjerë ti çka ka me t'gjetën, edhe prej mu, edhe prej babës tem. S'ka dy muj që jam martu e menja menjëherë të ke shku te tjetra. A, llafazane, llafazane. Tu m'lut bre krejt katundi, tu m'ardh ka dera e ka dritarja, unë jo, Agronin, Agronin du me marrë. Qe Agroni? Ani Syla si për gjynah m'lutke ditë e natë. Taksirat e hangër qytekin i ngrati. Po hajt se edhe ai sytë e dreqit i ka pasë. S'u ngulke me ni hu, po u shëtitke nëpër krejt katunin. Hajt, hajt Agron se s'ki ku m'ikë. Ti me mu mo n'shtrat kurrën e kurrës. Ahur qaty ki me flejt me lopë. He nes të kallxoj unë kush është llafazanja. Ani sa poezitë m'i kallxojshe. O s'muj bre pa ty, o s'un pres deri nesër me të grabit. Qe, Agron qeni. Ah, moj Miradije, o moj Miradije, kur s'kam pa ma të bukur se tyje. O, këshyre, këshyre, kush paska ardhë, qeni i katunit. Se da bash qenë për dogna, no? Aj ti, ka t'nish erë, veç shlosh, Ka paske hup udhën kështu? Jo, be, unë udhën s'e kom hup, po kesh e fola drekën te xhamia e ka u ktheva, thash, hajt dal pak të shetiti, edhe ta pi do ujë te kroni. Aha, e ti bashkë me ato burrat paske shku në xhami, a? E, po, valla, kejt burrat te xhamia ishin konë, po Kejt veç shkun te kroni ishin konë esht shumë, te çeshmja e xhamisë aty, pitën ujë e asnjoni s'hini m'u falë. Që, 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 e ti ma i meçmi, hine e u fale, e shka paska ra udha knena pra? U eshtova për ujë, më shkoi menja tani thash hajt se këtu është kroni ma ofër e shkoj ta pi do ujë. Po ti ki mujtë edhe te xhamia me pi ujë? Ja që besa Këto burrat e juj e kishin shterru kejt kronin, tu pi herë njoni herë tjetri me ren. Edhe ato kthejshin ka dy herë. Po de po, mirë ja ki bo, se bash edhe uji i këtuhit bash tepër i mirë është. A be, qato zhurma pi asoj shpijes atje, shka është problemi aty, shka po nihen këto zhurma? Pa i qaty te xhamia, po nashta e kanë tepru me ujë, e tash po ju dhem barki. Ani une erdha një me me pi do ujë këtu, po a bon me pi une do ujë? Qe ku i ki ujën, lirisht pi. Nejse, nejse une pi, po, po ta qef prej durve tua me pi pak ujë. Ani dhe, hajde qe. Pa t'jepi pi durve të mija. Qe, urdhno pi, sa është keq me të kthy pa pi ujë. O, be, paske këto dur, mos më ngop me ujë të pi. Ani, Miradije, ka do me shku tash? A ki me shku në shpi, a... A çka? A dolëm ecëm pak shëtitëm nëpër livadhe? Po më sheh motra najka, e qysh është nervoz, Po hajde ja kone najka. Po hajde be mos u bon marak se i kalon. E ka ilaçe edhe për motrën. Çfarë ilaçe more paska për motrën? Kurgjo, kurgjo, jo, po koha mirë sot e hajde dalëm pak nëpër livadhe e shëtitëm. Hajde. Ani burrë, Qysh kalove te berberi? Se shumë për gut e more 12 sakt mu kon te ai. Po e vallaj gru. Tha e hajde në 12, tha se ka myshteri tjerë, ka llablak. E o nisa me shku, kur që atje po është ky Ademi, ky miki. Të në të me gru, e dena e Ademi shiko surët e gota. E kur t'ja nisi ku ne ku dule, e ka me ble një lope, me mojt një lope, ja qysh jeni ka shpia, ja ku hini, ku dul, ma hupi ditën. Shkova te berberi, e kish mshel. Ehe, po ti gjithë 30 vjet mjekrën e flokt i ki rru te shpia, e shka të kujtu bre me shku në berber? Po e vallaj gru, me thënë dhe prita ishte. Prita ishe, ka gjë mati më ka pas livdu qatë berberin. O berberi mirë, e qethë mirë, thash, po, po. hajtë të provoj. Edhe me thonë drejtën, e takova një ditë, në udhë, Allah i tha që del, tha se po kam qef, tha një herë, më të shtim dyrë, tha më të bo, glak dritë, tha. Bash krytë e tanë me qethë. Se, besa qatë krytë tanë e ki veç për berber edhe veç për me rrejt. Rrëdhe gojën, rrëdhe gojën për tham. Kujna që thonë të ki krytë për berber e për. Oh, mos ma ngrej zonin po të tham. Jo të Ademi, jo të berberi se unë e fort mirë e di se ku e kanë. Po jo be gru ku ku pas më konë. Kalova që aty poshtë, mrapa ka xhamia, po shajt mas jam aty të him ta falin e ere qatë. Ti, ani ti mu fal. O, tanë ditën rri tu pi, e mas 30 vjetëve tu paska kujtu në xhami me shku. Po pse me gru? Po nuk ka van kurrë bre më fal. Valla po, mirë e ki. Edhe unë e kom vendos me shku te qaj uji te xhamia që aty se fort, fort pe livdojnë. Jo, jo, si dush ti uj, nuk pritaj, shkoj ta bi unë, kur dush ti ta bi, të ftoftë. Po, a? O, po një atmosferë e mirë, bre, ish aty, do farë zogj aty po knojshin, do fishlime, fish, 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 fish. Aty pari, a, vav, vav. Valla po, ymri më të rritë, bash xhenet aty ish. Më knaqë. Xhenet, a? O, që tash unë ta boj xhenet ty. A? Te xhamia, a? Te xhamia. Ujin, a? Kro edhe një herë. Pata, pata. Xhenet, xhenet, nuk e lo. Ma fiki, fiki, ta bubre. Hajde edhe një herë, shko. O, Rakip zotnia, bre. Oj, Dautit. Shka e paske marrë udhën kështu me tur? Po, çfarë turi, bre? Po, tur me men ma shumë. E, po, harlikoft. Në vend se me hec, me kom, po hecmi me men. Po, po, qashtu është, po, ka, ka e nis kështu, mos, mos e nis ka na? Po, bre, po, mirë e kije, po pse jemi bo miqasi me juve, thash dal pak e të rri me Dautin bojmë muhabet, Edhe pse nuk e di sa ashtë në shpi, po u nisa. Aty, aty është, po diçka nuk o mirë me shnet. E, qato u nisa atë një grue katunit këtu, me ja marrë një farë ilaçi diçka, nashta bohet mirë. Po, shka e paska gjetë Dautin? Ha, kish pi uj, si shumë, e kish tepru. Pi ujë të ka smu? Po, po, i kish bo vaki. Në vend se me shku në berber, e, e kish rrok, rrugën me shku në xhami. e, tani, aty ngat, hajt me pi pak uj, e t'i kish rrshit koma, e syni ma viju. O, Dauti, shkre, shka e paska gjetë. Po, po,. Që kisha nisë te ju e të shof shka ka, a është ma mirë? Po, po, ma mirë është bo, ma mirë është bo, po... Shyqyr, shyqyr. Unë të shkoj te qajo gruja, t'ja marr qëto ilaçet e... Hec ti, hec, shko te Dauti. Ani, hajt, për të mirë. A, harrova, atë ditë që u pamë. Po? Po, keve me burrin e... Merr zor me të vetë. Shka i kish dek burri asaj gruje, a u bo be diçka? He, po, valla, bash te qajo jam nisë me shku. E, besa kom i thonë që ta shkoj me përmen për ty, se krejt e pasna hek pi mendjes. Hec, pash zotin, kryje qatë punë se kur po bi me fletë, Shpina po merr, the bare ta kem ngat grujen, mos t'nardh dimnit. Për qata e kam se s'po m'duhet shumë. Edhe atij Temit ju sollsha nëpër kom, po qetash ju qerrun sytë. Qysh? Ju qerrun sytë? O, pigjinojt. Jo, jo, veç njënin sy e ka vra. Për qato edhe po shkoj te gruja t'ja marr ilaçet e... I kapërcen, i kapërcen, hajt ti, shko te Dauti. Ani, ani, ama, a di shka? Pash zotin, hece qatë punë të asaj grujes. Rri rahat, rri rahat se te ajo jam tu shkue. Ej. Rri rahat. Hajde, hajde, miru pafsh. Koke çu sot si ma herët o burrë. O be, motër, U çova, u çova, po s'jam ba rahat hiç me do andrra, thuj po, këtë me do njerëz dekni, me do. Kujna more pi thu motër? Burrë të kam une. A ondër paske pa? Qysh kujt pi thu motër? Ty të kam motër. Çfarë motre more qysh, ka... Mos ke shkel najkun. Si shkove dje në xhami? Të ka bo nashta qaj uji zarar që e ke pi poshtë atje. Çfarë xhamie më shej të përmend? Çfarë xhamie? Kush shkon xhami? A je more tu e ni veten shka je tu fol? Grus tone pi thu motër. Po, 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 be motër. Koku. Me do ëndrra që të të shumë ka lërat. Të dhe bauer edhe nanën e ka pa në ëndërr. Kuku. Edhe atë grun teme e ka pa në ëndërr. Jo vëllai, po më doket ti je tu bo hajgare me mua. Po çfarë hajgare motër? Që more motër? Edhe nanën edhe babën i pash në ëndërr edhe Ja kish kris me një farë darsme atë, nana, baba, kësajshën, edhe kësajshën, edhe e gruja jeme, kësaj ke bashkë me ato. A oj motër, jam mërzit për babën shumë. Cila gru more? Qysh bre motër cila gru? Po kunatë e ki pas? Shehidja. Ata gru e kam pas. Cila shehide more shka je tu përmen more shehide ti shehid metsh ishalla ha. Baba be motër qaj andërr hala s'o tu më hek prej krye. Ai baba i pari ja kish kris horës, nana e dyta, e shehidja e heshme u konë me një farë hyrie, u konë me një farë. E kejt e kësheshin ato dasmorë që kenë aty, e veç për një kur ta shlun kom. Trap! A zëra i banën diçka, a i kanë frina juja, një zot e di çka i kanë bo. Allah, po, në, A, shehide, bre. Ja, ju paska prish sahati këtina. Adem, Pa. unë more jam gruja jote. Pash një zot, bo më shka e që pesh, unë jam gruja jote, po të më trajeme, më je marrë, po të një reta, jem rena, thojnë, kanë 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 lujt mend në të ditë këto. Pash zotin, vua, e, e motër, ka pas kanë lujt mend. Po gruja jote more jam, Adem, unë jam. Ja, veç me shku mi fry dikon. Se qaj uji te xhamia i paska bo zarar, a? Ku, ku për mu shkam qetë edhe që kjo mu deshta. A, shehide, bre. Ja, hajtë se ta bëj qarën unë. Oh. Ja, veç qështu në pështu se ndryshe nuk shkon. Është një zot me më diktu drejt të lutë në qëna gjenë armështin. Po, deri ku do shkoj nuk e di. Edhe të bona, që nuk kishe menja i smut jam prej sklerozës. Ja, vëllaj, për me ta lujt budallën i pari jam unë, po. Halla s'gati, se deri kur kështu nuk e di. Eh, ti ke gjetë mu e ki shku te xhamia, veç u xhamia, s'jam konë te xhamia une. Jo je konë, jo s'je konë. Ai drejtën me thonë vetë më kryq shkova te xhamia, po. Shkon me pi ujë, s'japin ujë, vjen këtu e lun budallën. Eh, zori shka s'po që të keme bo. Shkoj se mirë është. Eh. Oh, oj, Dauti. Oh, hanëmsha? Oh, ha? Shka e të po? Qe, dola pak. Po ty, shka të qiti udha kënej, ko ke donë frymë? Ku, ku, ku mes më të da frymë, alo, shkment në krysi ko. Pse më e? Çka u bo, çka ka kris? A jeni mirë krejt? E çikën qysh e kam? Mirë bre, mirë, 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 po. Ademi nuk ka mirë, hiq. Pse më Po mirë e lam at ditë, çka u bo? Mirë, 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 oj loçkë, po ka shku te xhamia e ka pi një far uji, edhe diçka si u çu n'sabah, po folë qëshit fjale, qëshit muhabeti, nuk e di sa mirë hiq. Edhe Ademi, a? Pse, a, a, a ka dikush tjetër, a, qashtu, a? Po, po, edhe ai i jemi te shpia. I kish rrëshit koma, hunde e buzë, synin ma vjeka. Ko, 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 për neve, unë të kujtu që veç ky jem. Ani ky jem i kurrë në xhami nuk ka shku, qatë ditë e boni njet me shku, edhe e kish pa, pas pi qat ujin që aty, edhe s'di shka me të thonë. Ani, ka e nisë me ngut kështu. Mirë të kujtu se meta, përshe, jom të shku te qajo farë gruja, mos po marrë naj ilaç të frymë, e nashta i bon mirë. Valla mirë të paska kujtu, se ilaçit nuk i dihet ku del. Po, po, që Po, hajt, me që me të mira. Hajt, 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 me që me të mira edhe ti, hajt. Zonja nuk shë. O, Ragit, qysh je, a je mirë? Mirë, mirë, mirë. Po u nisa te Dauti, pse jemi bo miq, s'kam shku hiq. Po, më duket e pasna hup udhën, ka kisha kthy te mas. Po valla e ke hup e ke gabu se Dauti knej nuk e ka, e ka krejt ka ona tjetër në tonë. Ju, a jeni mirë, Ademi qysh asht? Çika po ju ngon? Mirë, mirë, mirë jena krejt, po Ademi diçka pi sot si u çu n'sabah nuk o mirë hiq. Shka paska? Shka s'po fole, qëshit muhabete pa lidhje, që qashtu? A u ftoft me sena, se mrena ditës koha po ndryshon shpejt. Po, po, ai koha po ndryshon mrena ditës, po ai ka ndryshu diçka ka menja, e din? Ka dal, s'po të marr vesh, qysh ka ndryshu ka menja. O Rakip, mas 40 vjet martes, sot kur u çu n'sabah, Po më thot oj motër. Oj motër, po thot. Po, po. Qysh, grëzat me thonë motër. Po, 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 valla. Që bile jam nis te një gru, po shkoj mi fryje, helbet mos p'i nimon naj sen. Valla, mirë të paska kujtu, se uji frim e, i ndihmon. Po, po, që po shkoj, po shkoj, po. Nashta edhe qatë ujin dje, kish pi një farë ujë, ja kish tollovit krejt menën. Çfarë uji? Te kroi juva? Jo, jo, që po shkoj te qajo gruja e pi fry, s'kam shka me bo, hajt, mefsh me të mira. E, dashta me të vet edhe diçka. Te kjo gruja që po shkon ti, a është e martume? Jo, jo, e ka lon burri moti, pse? Po jo, dashta me thonë, me ja sjell qatë muhabet se nuk po rrihet vetë pa grue. Valla boll mirë t'paska shku menja. Helbet, a e din, kur të smuhet dikush, vim te ju edhe na fryni. Ej, si që. Na boni mirë. Po, po dhe po, për qata mendova dhe une. Valla këqyre, hajt se bashkë kom i, kom i thonë. Mas, Hajt, hajt, me shme të mira. Mos harro veç. E, bre zot, jau pruft zoti, uj u boshi krejt, ha, se krejt menën që atje e kishni pas ju, trend krejt. O erë pasha zot. O i zoti shpis. O hajde. O shyqyr. Shyqyr, hajde Rakip, hajde. A ka bujrën? Mirë se të ka pru zoti, epja. E, faleminderit, faleminderit. Rakip, shka je, qysh je, se faj se s'u çova se. E di, be, e di se si e mirë. Oh. Ku shtu të kilo. Oh. Po qysh je, a je mirë? Na mirë, mirë jem Rakip. Tje? Shpijës. Po shkujmë. Shyqyr, shyqyr. A bre Daut, zemra ma ka ni se diçka ka ndodhë. E, për qata s'mujta me nejtë, tash pa shku te Dauti me pa, nuk e la. Bile, rrugës tu ardhë knena, e pash gruen tane më kallzoi për ujin. Çka ujin, a të paska kallzu, a? Po, valla. Më kallzoi bile mirë e mirë fije për fije. Edhe, çka tha? Çka më tha? Po ti e di vetë ma mirë, çka ka me më thonë. Po Rakip me thonë drejt, u nisa për xhami, u nisa për berber, Aha. Ollës e takova ati, atë minkin. Edhe? E met, atë i me qëtë të muhabete, thash të kthehna xhami, të falna, edhe të farë uji, dhe shtepi që aty të provoj. Të paska kallzu ty gruja. Po, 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 po. O, bre, merr shumë keq. Kishe rrshit. Trosh ishe bo. Me komën, me hunën, me synin e kishe vra me... Po, Rakip, bash qashtu vëllë. Mm. Shka me bo, taksirat i shkon. Po, bre, po. He? Shka ki Daut? Jo, kurgjë. Po, shka po... Shka po tutesh, bre? Rakip, menova mos a gruja te dera. Pa, një të shka ki mu tut, po gruja jote ashtë. Rakip, mirë e ki, s'kam shumë mu tutën, e, grue kam. Bile bre ka shku mi marrë, do ilaçe për kamë për kiqma se këtë ple më kanë bë. Ofa, edhe ti shka s'heke. E, lop, moj lop, tu i pas punt, si o ma mirë me flonzën, e që shka m'ndodhi, këto mu lidh në arë. Po ku mi morë sora ment, e shkova mu taku me shejtanin. Po shejtani shejtan, ta pret udhën, edhe qe. He be, po edhe grep more jam ku, ku marova për bobë. A po të pijet uja? He, të pas kronin te shpia, e po shkan atje poshtë ma i mirë uja, që, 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 që. Ja, qaq shumë që jam trullav, tu më dok edhe lopa si flonza. A shkon? A shkon ma me pi te qaj uje, a? O jo vallaj kurrë ma, po s'di qysh mashtrova mi piti sora men, se kurrë ma s'shkoj. E sonte ki me flejt qëtu me mu, e prej nesër ta shomi. O nuk shkoj ma, ta jap fjalën. Ani fjala e besa jote mshele gojën, shtriju qaty. Je i denum as bukë, as ujë, as kurgjo s'ka. Ah, hallakam, hallakam, çka m'bane kështu. Çka thoe? Kush është hallakamja? Ja, ja, kom nisë edhe me vetveten tu folë, e, more zot, dojnë me m'dalë edhe mend, ku... Ti, sonte qëtu ki me flejt edhe shuj, bjerë qaty.